Për të dytën ditë më radhë ka vijuar vaksinimi i personelit mjekësor të rajonit të Veriut. Ditën e mërkurë në qendrën e vaksinimit të vendosur në pallatin e sportit Qazim Dervishi të Shkodrës, ka nisur vaksinimi për stafet mjekësore të Mirditës, Lezhës dhe Pukës, si dhe të spitalit rajonal të Shkodrës. Procesi po ishte shumë mirë. Grupi urgjencë kombëtar gjatë gjithkohës këtu nëse do ketë komplikacione, por deri në këtë moment nuk ka vështirësi asnjëherë komplikacione për personat të cilët kanë marrë dozën e parë, të cilët janë staf mjekësor, infermieror nga spitali i Shkodrës dhe spitalet e tjera të zonës së Veriut. Dhe personat e parë të cilët do marrin dozën e vaksinimit janë staf mjekësor, infermieror të spitaleve. Pas kësaj vjen stafi parësor, pra mjekët e familjes, dhe në vazhdimësi të gjithë pjesa tjetër e grupit risk, mjek infermier që mund punojnë në spital psikiatrik ose në institucionet tjera të cilat po ashtu janë mjek infermier. Të vaksinuar shprehnësë është një mundësi shumë e mirë dhe vetmja zgjidhje për të shpëtuar nga koronavirusi. Në një procesi i detyruar, bona, gjithsesi unë kam bërë edhe testin serologjik dhe kam dalë me antitrupa, por kjo është një proces që duhet bërë, kjo vetëm mirë bënë. Me zorë kam pritë. Kjo është që të bëhet, paket bota, dhe të bëjmë. Brenda një ditë në Shkodër do vaksinohen 250 persona nga stafet mjekësore, ndërsa mësohet se deri në përfundim të vaksinimit, të gjitha stafet mjekësore janë parashikuar 15 ditë.